Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me të rinjt tek amfiteatri I qytetit, ku ndau me ta shpresën dhe modelin për t'i dhënë frymëmarrje këtij qyteti. Duma falenderoi të rinjt, duke theksuar se ajo ndodhet aty vetëm falë atyre. Mezi pres ditën kur të ndjejë që ritmi I jetës suaj do t'i jap frymëmarrje këtij qyteti, tha kandidati demokrate. Të rinjt ndan nevojat e tyre siç ishte punësimi, mungesa e hapësirave për ta, me vizionin e shpresës dhe punës së kandidatës së djathtë. Si që thash jo për prezencën, por me mirënjohje dhe me shpirt, sepse më keni sjellë deri këtu. Me zorë pres ditën, kur të ndjej që ritmi jetës tuaj do të jap këtij qyteti frymëmarrje. Por pyetja që shtroi unë është, a do të jetë programi juaj I duhur për të gjithë ne, për të rinjt? A do të jetë programi im, programi që do të vlejë dhe do jap prioritet rinis? Absolutisht po. Absolutisht po. Beteja jon fillon ke ky qyteti dhe nuk e keni iden se sa gjëra të bukura kemi mundësi të bëjmë. Problemi që shtroi unë është papunësia e të rinjve. Gjithë ndihemi të stresuar për atë vend pune dhe ai mundim që unë po bëj, ai kontribut që unë po bëj, vajtja ardhje në Tiranë. Dua që unë ta shkrij në qytetin tim Durrësit. Rrugtimi që do nisim do ketë bashk qeverisje, po do ketë edhe vendime që do I marim bashk me një lloj sakrifice. Ju jeni të parë që duhet kuptoni që kemi shumë për të bërë përpara. Do ta kthejmë Durrësin edhe një model. Jo gjithmonë është çështje parash, është gjithmonë çështje kulture dhe mendësie. Ka shumë mënyra që do të iniciojnë punësimin e të rinjve. Besoj të taksat e ulta. Së dyti, do heqim konceptin që në institucionet publike kush njef në njonin do futet në punë. Do bëhet vetëm një koncept. Kush njef në njonin që është I aftë, do vi me Grida Dumën. Ka shumë gjëra të cilat bashk do t'i rregullojmë duke I mirë managjuar më mirë. Por këtu do të kemi të paktën 3 ose 4 projekte të vërteta zhvillimi kur do punojnë të rinj profesional. Dhe ajo që ju do të gjeni tek unë nuk do të jetë më një avantazhim I tre bizneseve, po do të jetë një lulëzim I konkurrencës së bizneseve, të cilët do të jenë gjithmonë më tepër të prirur të marrin ata që konkurrojnë më mirë. Të shkojmë drejt modelit që prodhon diçka për vendin, jo që I merr dhe kraun e punës. Juve nuk jeni krau punës, ju jeni krijimi I kraut punës. Kështu duhet ta konsideroni veten.